si ka qenë për ju, Osman, martesa në një moshë të tillë 12 vjeçare? Të gjithë romët, Turqi, Greqi, Bulgari, kudo romët, ashtu martoheshin gjithmonë të vogla, 12-13 vjeç. Në fakt, bën gabime që martohen kaqe, i martohen fëmijë 12-13 vjeç. Ai bën 20 vjeç për shembull, ai bën me 4 fëmijë, 3-4 fëmijë, kush do t'i mbaj? Kushtohet gjithmonë i ka prindi. Ne na babaj, e ke pasur. Dhe ata janë ato që sa fëmijë ka Osmani Gesel? Për ty vetë. Nuk them ti vetë sa fëmijë ke? Unë 3 çuna kam. 3 çuna. S'kam bërë shumë unë. I ke martuar? Për ty sa e vështirë ka qenë 12 vjeç më martë babaj, mara me pas. 12 vjeç. Fëmijët e tu i ke të martuar? Po si e kanë njëri ka 4, njëri ka 3, njëri ka 2. Sa vjeç i ka martuar çunat Grisel? Janë martuar në moshë. 13 vjeç, 14, 13.